Mirëdita shikues të nderuar, siç e shohim, protestat kundër kazinos nuk kanë të ndalur gjatë verës, por edhe tani gjatë dimrit. Ja, ti shikojmë tre protestuesit këtu që janë afër. Ej, shoq, ti kishe lejë komblat. Ene kësha, ene kësha, di peshë. Pisk lajmën dhe ja qeshe, dhe bonte. Qa e vishnja, kërshiti, fishtë ataj më prashti. Ti rao, ti nani. Vishnja, be, vishnja. Roshke. Ha, be, roshke, din të i ri në këtë pon, roshke. I ri, ama, gërdik u mlo. Ha, gërdik, gërdik, ala. Mirëdita. Jemi nga televizioni të vëhitrat, por mendimi keni për protestat kundër kazinove. A, shumë. Kjo në vdekje me vjen. Shumë. Teni ke pajt njërzit e duhur për këtë pon. Ne, ina... Kinte tina për këtë. Po, ene protestave. E vërtet, imi kundër ne, po, ina përre kundër, a me dipcina kundër. Duhet hipe dore kazinos, pak 5 dinar. Hipi voj, hipi kjo krepa, shqyqeri, veç aje ka me. E në uflën e hipën? Uflën e hipën, dolgi ka me 5 dinar. Ce, lin pyetja, si me 5 dinar, peshqin ka dhejt pije. Duhet hipe, ce, kur hipën dolgi imi në nërët knaqët? Ti njeri ataj me 5 milar, gjithë ditë pa i pije, e në nga hupër njeve vlogje këpoti këtë senet. A që a unë, gjemë baj doarën. Baj doarëm, 5 miliard të kom një doarëm. Pajke, kisë zakonisht. Unë pisikletit më, as peje se më baj, haru? Vile, vile, dhe t'kaldim e një njëse. Ki e vakët, he? Po. Si nejsi, dhe t'kaldim ki si nejsi t'loje. Si ki ishe, reptësish kundër t'im e pomve, he? Gjdo protest këm kon kundër, gjdo protest. Në u bote qisha. Kude shkëm, kude shkëm, kude shkëm, ne dim, në kafes e nim. E në hinë më atë e klub të kazinoja. E në flatë me klinë. Në kazino në lishin pa vakcina. Në lishin, e në njohë. E në mësaj automatikisht ki në fejtja për 20 miliard. Ki nuk, fejtja për 20 nuk, e në tajja fejti. Ki 10 miliard, e në ati gazës. Qek po, të dikësha se... E në jazda krik... 73 miliard. Sa e të lëti dolem? Nuk e kje ide në qëfar në gjenjo, 73 miliard që këpon. Bile, bile? 3 miliard bakshishe lëshë të tatë, 70 i mbora. E në tha nuk loj, si da diktem ne, se loj ki prap. E në ne, tu hecë në ki mbo të qisha, ta shki në esë në të loje. E në të të kalëzëj, është e ki vetë, se gjika fitoha pi kazinos. Ta bo ma veteran. Veteran i kazinos. Une, ku më fitoha vesh njëse, e kishëm shpajnë me 3K. Pazentin, para me bafë që pjotë ataj. E në qëllët e kushin s'kishin, i kishin një shpajt vogël. E po zutë punoj e majrë e gjalli, ta ma shjasish. Ta është gruës me një menda ashta. Hajbe ja shjasim, gjina. Që të veç qëllët tonë të lahën? Qëllët tonë janë lasë, janë la, bolë janë la, ma. Ne lahën qëllët e kushin, ja shjasim. Pazentin e shajtëm, mas një kohën, shpaja 3-4. Gruja mu s'mu pi midisit, e në obur midisit. Thash po oj gruë, ku ishi si vajte shpaja keq, kishtë me një kurë në thajmë ashtë, thash aja shesim në katët nashtë, ene në rajmë posh, ene me një katë, ene me disi nuk dem, ene kitë majra, ama gjikë më fita, jam i knashtët, jam rahat, me një katë, shkuj kazinë që shta, luj ka pak, ka përcit, ma, që shta. E në unë kom një rast, dajti si si ke, pa ta shpaja në taj kvadratura madhe, kazinën ataj me qira, ma pagushin qira, në këtë regull, ne dhe tripa unë ataj, kuraj gazda, sham qiraja, mbajna shtatë, e bëgjish, bëllu, e bëgjona dhe njerë, e bëgjish, e bëgjish. Tak, ma bëgjish, shtaj aja i knaqët ataj e kash, për në temi, ka vukit ataj, o raj me qira, që të imbaneja, sham. Bile, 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 të t'kallëzeni se, këtë e kënë shpalë qytetarë në deri në kazino. Pile unë jam sebepi që atë i të pikit kuqë. Të pikit kuqë? E në derë gjëqile. Të disa kazino, të disa kazino, se ki ka dhamë 5 metara, për qatë punë, zhvillohet në këta të ne, për qatë o kazinot, ki, ja kam bu siretin. Kur hinë, dhe cireti këti ja. A mu, une... Si motivimo ki në kazino kërish, une si aftë e kërgumi, ku e këm pa foto në këti ataj. E, mu qëllë du njoja të Himela. E në mojë këmë bo beje, unë përdiq këja të. E, a une, ma interesant une, mo këtë katandi, më thejrin, kazinashi. Që e kazinashi? Njifet. Bile të muhala, atë më thejrin kumla. A këti i thejrin raushi, këti i thejrin bishnja. E ne, te gjallë, a njësh, se te i ri, njësh, dhe ne të e dhe vazhdojsh këtë punë, po ne kemi orarë.
kimi orar, edhe njerë i kalzama ti kolegës tante, sa ti 4 pejke na je gjithot pejke. Nuk ka kesh martën taj, nuk ka kesh. Më interesa për të blisht një bar poma, ishe. Jo, falendere. Se e fugën Jacky në shtahin. Jo, falendere. Okej, okay, shifne. Ti dohë të parë, të dytën e mirë. Oh, vej, gja qëshë pisklajme në aparatit, e di si pisklajme... Nani? O mai va. Dami tu cosita. Dami tu cosita. Ai. Thank you.